komunistët rishfaqen sërish kësaj rade në festën e Pesës. Me pankarta dhe me foto të diktatorit Hoxha, 10 anëtarë dhe veteranë të Partisë Komuniste kanë parakaluar gjatë festës. Ata janë shoqëruar gjatë paradës nga forcat e policisë së rendit për të evituar konfliktet e mundshme me të ftuarit e thirrur nga bashkia, e cila ishte organizuese e festës së Pesës. Ata janë shprehur të indinjuar për faktin që figura Enver Hoxhës nuk është përmendur në këtë festë. Enver Hoxha drejtoi Luftën Nacionale Shëndetësore, Enver Hoxha me Partinë Komuniste në kryt, drejtoi konferencën e Pesës. E ne zgjodh konferenca komandon përgjithshëm. Nuk e zgjodhëm ne. Kjo pesë që festohet sot, si mund ta harrosh Enver Hoxhën? Kur kjo pesë e priste Enver Hoxhën dhe betohesh për Enver Hoxhën, unë dojë tre herë. Me emrin e tij, a kur ai bënte mbledhjen këtu me shokët e tij, me 50 gjithë, peza s'kish bukë dhe rrinte në këmbë, jepte gjakun. Atëherë sim, po se respektove Enver Hoxhën, s'ke respektuar popullin shqiptar. Ndërkohë kryebashkiaku Erjon Veliaj ka apeluar që festa e Pesës të jetë një mësim i mirë, të mbetet simbol i fitores edhe për të ardhmen. Kur nuk do të mund të projektojmë të ardhmen pa e kthyer kokën dhe pa nxjerr disa mësime nga shkuar. Formula e fitores duket se ka qenë gjithmonë e njëjta. Dhe konferenca e Pesës do të mbetet gjithmonë simbol i fitores sonë të përbashkët. Këtë vit festa e Pesës solli risinë e promovimit të prodhimeve të zonës përmes një panairi. Bashkë me kryebashkiakun sot kanë përkujtuar festën e Pesës edhe 24 administratorët si dhe disa nga deputetët e Kuvendit të Shqipërisë. Më 16 shtator të 1942-shit u mbajt konferenca e Pesës, e cila pati për qëllim organizimin e forcave të ndryshme politike në një luftë të përbashkët kundër italist fashiste. Më vonë kjo organizim mori emrin Fronti Nacional Çlirimtar. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, ka akuzuar qeverinë dhe kryetarin e bashkisë, Erjon Veliaj, se me aparatet e qytetarëve kanë vendosur fotot e Enver Hoxhës në Pesë. Edi Rama nxiti sërish sot ndasi e konflikt social, duke provokuar shoqërin me nderimin që i bëri diktatorit Hoxha dhe shpurës tjetër komuniste të regjimit kriminal, që vran, internuan, dënuan pa gjyq, zhduken të drejtat elementare të njerëzit dhe sollën krizën e urisë për 45 vite në Shqipëri. Edi Paloka i ka kërkuar kryeministrit që të heqë dorë nga këto provokime me diktatorin Enver Hoxha. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ka sqaruar pas deklaratës të PD-s për ceremoninë zhvilluar në 73 vjetorin e konferencës së Pesës. Duke shkruar në profilin e tij në Twitter, ai ka nënvizuar se simbolet komuniste dhe fotot e diktatorit Hoxha nuk kishin lidhje me ceremoninë organizuar nga Bashkia e Tiranës dhe se zyrtarët e Shqupit kanë nevojë të çlirohen nga Enveri që kanë brenda. E mbyll kryebashkiaku Veliaj sqarimin e tij. Para se PD të marrë super xhiro histerike për Pesën, më duhet të sqaroj se në ceremoninë e Bashkisë së Tiranës nuk kishte asnjë foto të Enverit. Por siç ndodh rëndom, ka tipa të Partisë Komuniste Shqiptare, që pas eventeve shpalosin çudira të së njëjtës PKSH, që ishte aleate e PD-s kur vodi bashkinë në 2011-ën. Ndaj, para se histeria t'ju erë syt për historinë, kolektë shqup, një ikonë e Enverit, po ai çlirohuni nga Enveri që keni brenda vetes.